tradhtia nuk është akti i fundit seksual që ndodh në shtrat. Jo, tradhtia është të filloj të gënjej, të filloj të fshij gjëra, të filloj të bëj gjëra mbrapa krave të tu. Tani më mirë mos ta marrësh vesh apo më mirë ta marrësh vesh. Të vërtetën. Bita, unë do ta marr. Sa do publiku. Të mos ta marr vesh, jo, unë jam flas gjithmonë, unë jam shumë e sinqert. Nëse ndodh të mos ta marr vesh se është gjuna të prishet çdo raport dhe çdo gjë. Uroj të mos ndodh. Këtë them gjithmonë. Uroj të mos ndodh. Po mos ndodh, po ti do të ndodh. Ose thuaj këtë, uroj kur të jetë shumë i kujdesshëm. Kurse unë mendoj se në momentin që hyn një person tjetër, pra nëse unë jam e para dhe ajo është e dyta dhe futet në mes, aman të keqë të mbaj të dytën edhe ja kam falur se nuk e dua fare. Pra në momentin që bën një zgjidhje tjetër dhe unë investoj kaq shumë tek vetja ime, në integritetin tim, me trajnimet e mia, me gjithçka që unë bëj dhe zgjedh një person tjetër, merr se ta kam fal. Nuk e mendoj fare këtë pjesën, jo koha, jo kalamajt, jo jeta është e gjatë, edhe sa është e gjatë është edhe shkurtër në anëtarë. Duhet shijuar dhe duhen marrë shumë gjëra para syve. Çdo ai ta shijon. Patjetër, vazhdoi rruga e mbar, shumë e thjeshtë është. Sa banor jemi vajtëm 8 biliard? Po, ai ka tek 8 miliard. Sa çuna ka? Kështu që simpatik apo jo? Jeta vazhdon. Simpatik, pra simpatik. Se ky është problemi, që po mbeten me gjarë do të studimi, po tre situata. Përgjithësia simpatik janë, kështu që janë rregull është. Përgjithësia them.